Nderuar shikues, mirëmbrëma. Mungesa e ngjarjeve të ditës, shkaku i fundjavës, edhe këtë të diel e bën këtë edicion lajmesh të fokusohet në tema nga fusha të ndryshme. Sidoqoftë, të jetë shkurtazi në fillim disa deklarata për dhe rreth Kosovës. Ministri i Jashtëm i Gjermanisë, Heiko Maas, deklaroi se shteti i tij është i vendosur ta ndihmojë Kosovën, gjë të cilën, siç bën të ditur, ua ka thënë edhe kolegëve kosovar javën e kaluar se ata duhet të besojnë fort në mbështetjen e Gjermanisë. Maas tekson se Gjermania e do perspektivën evropiane për Kosovën, ndërsa reformat cilat i ka bërë Prishtina zyrtare janë mbreslënëse dhe duhet të pranohen. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri deklaroi se me ligjin e ri, deklarimi i pasurisë do të ketë mision të qartë, mbështetur edhe në instrumente që mundësojnë verifikimin e të dhënave. Ai në një postim në Facebook tha se me këtë ligje do të ketë ri klasifikim të pozitave që duhet të deklarojnë pasurinë, një listë të re dhe të zgjeruar jo vetëm nga cilësimi i pozitave të larta publike, por edhe nga cilësimi i secilës pozitë ku potencial për abuzim, keq përdorim të parasë publike dhe konflikt të interesit nuk mund ketë. Ambasadori amerikan në Kosovë, Philip Costner, deklaroi në prag të ndarjes së çmimeve prestigjioze të kinematografisë Oscar që do të bëhet sonte, se filmat dhe aktorët e regjisorët ndërkombëtar ndër vite kanë arritur të prezentohen në Hollywood. Duke kujtuar këtë ngjarje të madhe artistike, ambasadori Costner në Twitter ka shtruar pyetjen se kush nga filmbërësit dhe aktorët kosovar do t'i afrohet së shpejti Hollywoodit. Liderët e institucional të Kosovës nuk preferojnë që këtë vit të japin afate kohore për liberalizimin e vizave për Kosovën, siç bën viteve të kaluara. Në këtë kontekst, Ministria e Integrimit Evropian Durata Hoxha vlerëson se zgjedhjet në Bashkimin Evropian dhe çështja e daljes së Britanisë së Madhe nga Unioni janë procese që do ta pengojnë përfshirjen e Kosovës në agjendë. Njohësit e procesit të liberalizimit të vizave ndërkaq mendojnë se Kosova duhet punojë që të bindë shtetet anëtare për të votuar pro liberalizimit, ndërkohë që në rrafshin e brendshëm të luftojë korrupsionin e profilit të lartë. Zyrtarët institucional të Kosovës patën premtuar se liberalizimi vizave do të ndodhë në fundin e vitit 2018, por pasi u kuptua qartë se ky proces që konsiderohet të jetë rëndësishëm për rrugën e Kosovës drejt integrimit evropian nuk gjeti zgjidhje, tashmë ministra e integrimit evropian Durata Hoxha do që të jetë më e kujdesshme kur bëhet fjalë për afatet kohore, se kur eventualisht qytetarët e Kosovës mund të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Po bëjmë çmas që kemi një angazhim të shteteve anëtare të krijojnë një momentum që liberalizimi i vizave të ndodhë sa më shpejt. Por siç e dini, rrethonat janë që kemi zgjedhjet parlamentare në Bashkimin Evropian në maj, kemi Brexitin, kështu që rrethonat janë pak sa të vështira që të parashikojmë se çka mund të ndodhë në të ardhmen e afërme. Profesori të drejtës evropiane Avni Mazreku vuri në pa mungesën e lobimit të Kosovës të shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, duke shtuar se nuk mund të parashikohet ndonjë datë se kur qytetarët do të lëvizin lirshëm. Ne nuk shohim një politikë aktive lobuesit të Kosovës në raport me shtetet që kanë hezitime për qëndrimin e tyre për një pro eventuale për Kosovën. Kosova në këtë rast duhet të fokusohet të bashkëbizdoj me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, shtetet që duhet me votu në Këshillin e Bashkimit Evropian për kaqësisht konfiguracionin e ministrave të mbrëmshëm, e mos të humbin shumë kohë me zotin Hanë dhe zonjën Mogherini, sepse ata nuk janë njerëzit që morin vendimin për vizat. Përderisa nuk shohim qëndrime pro të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian lidhur me liberalizimin e vizave, atëherë edhe parashikimi i datave se kur eventualisht mund të merret një vendim i tillë është pothuajse i pamundur në këtë moment. Demush Shasha, njohës i integrimit evropian nga Instituti EPIK, thotë se nëse Kosova shënon rezultate në luftimin e korrupsionit të profilit të lartë, çështja e liberalizimit për Kosovën mund të kthehet në agjendë deri në fund të vitit. Ne ende kemi zero rastet gjykuara të profilit të lartë korrupsionit. Prandaj, kjo është arsyeja kryesore e ngjecjes në proces liberalizimit vizave. Ka arsye të tjera periferike që kontribuojnë në këtë drejtim, si për shembull zhvillimet që kemi pasur vitin e kaluar, rreth rastit veteranëve, rreth sulmeve që mbo tash ish prokurorit Blakaj, rreth rastit të kidnapimit kundërshtim me norma ndërkombëtare dhe legjislacionin tonë të shtetasve turk, do të gjitha këto më pastaj kanë kontribut krijohet një narracion jo pozitiv për vendimori rreth procesit liberalizimit visa. Nëse kemi rezultate në fushë kundër korupcionit në nivel të lartë, mund të kthehet në agjendë
të vendimarjes deri në fund vitit çështja e liberalizimit vizave për Kosovën. Analistët të shojnë si pengesë marrjen e një vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën muajt në vijim, fokusimin e vendeve antare tek dalja Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian, si dhe zgjedhjet e reja në BE, zgjedhje këto që do të mbahen në muajin maj. Hedhja poshtë e këtë akuzave po përbën në shqetësim serios për monitoruesit e fushës së drejtësisë. Bëhet e ditur se vetëm për 3 vjet nga gjykatat janë hedhur poshtë 2776 akuza. Që nga viti 2016 deri tash nga gjykatat janë hedhur poshtë 2776 akuza. Vetëm në vitin 2016 u hodhën poshtë 1320 akuza. Këto shifra po i shohin me shqetësim monitoruesit e drejtësisë. Kjo është një numër shumë i madh e akuzave të hudhura poshtë dhe nëse shikojmë gjetjet tona nga monitorimi, atëherë del se në shumë raste këto akuza janë hudhur poshtë për fajin e prokurorëve edhe në disa raste edhe për shkak të disa problemeve të thjeshta e procedurale bazike që nuk do të duhej më ndodhë. Këta akuzat mundën me qenë të mos me kalun në gjykatë, për shkak se jo shumë një kushtot shumë kohë nga prokurorët atyre aktakuzave. Nëse një aktakuz bot për shpejt edhe pa mirë se qëfar prova ka dhe dërgohet në gjykatë si e tilë, atëhere gjykata mundet me automatizëm, të më thonë kërë e shë mundet me e këthy në prokurori, por edhe mundet me hudhë poshtë. Në organizatën Qohu dhe në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se duhet të merën masa ndaj prokurorëve që vazhdimisht u hedhon poshtë aktakuzat. Prokurorët edhe për veprimet thjeshta procedurale nuk vinë dhe të të edeshtojnë rastin. Për shembol, kemi rase kur një gjykatës kërkon nga prokuroria deri në 4 herë ju bën kërkes që dhe të të përgjigjen në kundërshtimet të mbrojtjes dhe kjo nuk ndodhë nga në prokurorisë dhe në fund të rezultati është se ai rast dështon të rësirë. Dhe të gjykata nxjerr vendim për dy persona në atë rast me cilët do të thotë e hudh poshtë aktakuzën dhe aty në personave. Një komoditet i prokurorëve që e shoh është që aktakuzat të cilat i përpilojnë nuk janë publike dhe dërgohen vetëm në gjykatë dhe palëve. Edhe publiku nuk ka qasin ato aktakuzat dhe nuk e din çfarë përmbajnë ato aktakuzat. Pra, nëse aktakuzat do të ishin publike dhe ne do të kishim qasje, atëherë edhe përgjegjësia e prokurorit do të rritej kashi publikut, sepse do të adinte që ka edhe një kontrol tjetër, për pas kontrolës së gjykatës, edhe një kontrol tjetër, ajo është kontroli publikut për ato aktakuzat. Në këshillin prokurorial në anën tjetër për Radio Televizionin 21 thanë se prokurorët që nuk kryen punën e tyre si duhet, balafaqohen me procedura ndëshkimore të përcaktuara me rregulloren e këshillit prokurorial. Nga praktika për prokurorët e tillë, këshilli ka zhvilluar procedura disiplinore dhe ka shqiptuar masa disiplinore, e në rastet të caktuara i ka vlerësuar me nota të dobta, ku edhe janë dërguar në trajnime të detyrueshme në Akademinë e Drejtësisë. Gjatë vitit 2018 kemi pasur 3 raste të prokurorëve që janë vlerësuar me nota të dobta. Këta prokurorë, këshilli me propozim të komisionit, i ka obliguar që të vijojnë trajnim të detyrueshëm në Akademinë e Drejtësisë. Gjithashtu, në rastet kur është konstatuar se ndonjë prokuror ka hedhur kallëzim penal pa bazë, atëherë nga krye prokurori i shtetit është kërkuar që të shqyrtohet prap hedhja e kallëzimit penal. Ndërsa, në rastet kur është konstatuar se cilësimi juridik është në kundërshtim me gjendjen faktike, pas vlerësimit nga ana e Komisionit për vlerësim të performancës, mund të iniciohet procedurë disiplinore për prokurorin. Lidhur me këtë çështje, kemi pasur iniciim të procedurës disiplinore dhe si rezultat edhe suspendim të prokurorit. Si pas kodit të procedurës penale, në rastet kur personat janë privuar nga liria për shkak të ndonjë akt akuze apo akt gjykimi, pasi të shpallën të pafajshëm e vendim të formës së prerë, kanë kohë deri në 3 vjet që të parashtrojnë kërkesë për kompenzim financiar. Viteve të fundit ka pasur rritje të kërkesave për kompenzim, ndërsa buxheti i Këshillit Gjyqësor është i vogël për të kompenzuar shumat që kërkojnë të dëmtuarit. Në vitin 2018, buxheti për kompenzim ka qenë 350.000 euro. Këtë vit ndërkaq është 500.000.
Shoqëria civile në Kosovë konsideron se projektligji për organizatat jo qeveritare, miratuar në nëntor vitit kaluar, rrezikon funksionimin dhe i hap rrugë keq përdorimit të korrupsionit në sektorin jo qeveritar. Përfaqësues të shoqërisë civile u bën thirrje deputetëve që në seancën e radhës të votojnë pro amendamenteve të presidentit që e kthejnë ligjin në gjendjen paraprake, pa amendamentimin e 31-të që i është bashkangjitur në momentet e fundit këtij ligji. Fondacioni për shoqëri civile konsideron se projekt ligji për OJQ-t me amendamentet e fundit ka bërë që Kosova të jetë shteti i parë në Evropë që lejon pasurinë e sektorit jo qeveritar të tjetërsohet dhe të transformohet jashtë këtyre organizatave të shoqërisë civile. Drejtori kësaj organizate, Taulant Hoxha, thot se në përmjet kësaj dispozite po ju hapet rrugë keqpërdorimeve të shumta. Ky është problemi më i madh dhe hap rrugë për keqpërdorime të shumta në vlera qindra milionëshe, por edhe në konceptin e shoqërisë civile. Kjo e parandalon cilindo donator, qoftë një individ i vendit i huaj, qoftë një donator i huaj, qoftë qeverinë e Kosovës, që më ndihmu sektorin e qeveritar, sepse nuk e ka sigurinë që ajo ndihmë do të përdoret për misionin, por mundet shumë lehtë me përfundu në xhepa private. Deputetët e kanë shumë të qartë për ta përkrah këtë nismë tonën, këtë kërkesë e që është parandalimi i rrezikut për sektorin e shoqërisë civile, duhet të vinë në sallë dhe të votojnë për. Edhe Instituti i Kosovës për Drejtësi është kundër kalimit të projekt ligjit në këtë formë. Drejtori këtij instituti, Betty Musliu, konsideron se do të mundësohet keqpërdorimi dhe korrupsioni në sektorin jo qeveritar. Nëse kalon ligji kështu siç është miratuar në kuvendin e Kosovës, atëherë rrezikohet në tërsi sektori jo qeveritar, rrezikohen në tërsi organizatat jo qeveritare, mundësohet thjesht keqpërdorimi dhe korrupsioni në sektorin jo qeveritar, në atë sa ne kemi shumë me përrejt, gjithë kjo nuk duket sikur është diçka e rastësishme, por është shumë e qëllimshme. Më janë mundu thjesht që këtë buxhet të akumuluar ta shndrojnë në buxhet prej cilit mund të përfitojnë individët. Kurse nën kryetarja Komisionit Parlamentar për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, Shqipe Pantina, ju bën thirrje deputetëve që të votojnë pro rekomandimeve të presidentit. Këto nenën përgjithësi e cenojnë parimin e asocimit të lirë dhe njëra nga ato të cilën ju po përmeni, dhe unë du të besoj dhe ju bëj thirrje të gjithë deputetëve që në seancën e radhës kur rekomandimet e presidentit do të jenë në rend të ditës të votojnë pro tyre në mënyrë që pastaj Kosova mos kritikohet edhe nga organizma tjerë ndërkombëtar për përpjekjet për të cenuar lirinë e asociimit dhe të drejtat e organizatave jo qeveritare. Iniciuesi i këtyre amendamenteve, njëherë është kryetari Komisionit Parlamentar për Administratë Publike, Nait Hasani, nuk ka pranuar të flasë për këtë çështje. Për të kaluar amendamentet e propozuara nga presidenti Hashim Thaçi, duhet vota mbi 61 deputetëve, por nëse nuk kalon, atëherë ky ligj do të mbetet në fuqi, ashtu siç është votuar në fund të vitit të kaluar. Dukuria e abortëve vazhdon të jetë një nga shqetësimet kryesore të shoqërisë kosovare, ndonëse statistikat flasin për rënje të ndërprerjes së shtatzënisë. Shkaktari kësaj dukurie thuhet të jenë kushtet ekonomike dhe mos planifikimi familjar. Emancipimi dhe planifikimi familjar kanë bërë që viteve të fundit të bie numri aborteve në Kosovë, thonë zyren për pranim dhe planifikim familjar në qendrën klinike universitare të Kosovës. Në vitin 2018 numri aborteve ka qenë 93, dhe të thotë në krahasim me vitet më para prake është në ramje, dikun 30 raste më pak, 30 aborte janë kryer më pak në vitin 2018 në krahasim me vitet e tjera, me vitin para prake. Pacientët prej moshës 20 deri në moshën 35 vjeqare, do të shumica këtyne, por ka dhe raste kër i kryen abortet para moshës 20 vjeqare dhe pas moshës 35 vjeqare. Kryeshefi zyres për pranim dhe planifikim familjar në qendrën klinike universitare të Kosovës, Jakup Ismaili, thot se kushtet e rënda ekonomike i detyrojnë shumë çifte të marrin vendimin për të abortuar një fëmijë, ndërsa vlerëson se aborti lë pasoja psikologjike dhe shëndetësore tek nënat që vendosin të ndërprisin shtatzanin. Me qenë se është e lejume me lejtë dhe në javën e 10 të shtatzanis, kryesisht tek ne, zakonisht janë kushtet ekonomike, do thot, planifikimi familjar, do thot, numri shumë të fëmijëve,
por ka edhe raste tjera për karrierë, avancimet, vazhdimi i shkollimit, ka edhe raste tjera. Mune po shumë i që raste janë raste sociale e ekonomike. Vështruar nga aspekti ligjor, kryeinspektorja në Ministrinë e Shëndetësisë Ardita Baraku thotë se lejohet që aborti të kryhet deri në javën e 10 të shtatzanisë e në raste të veçanta edhe pas 10 javësh. Çështja e abortit apo ndërprerjes selektive të shtatzanisë është çështje e shumë debatuar në shumë shtete, zakonisht kundërthënia ndodhë midis së drejtës së femrës të vendosë për trupin e vetë dhe për ardhmërinë e saj, gjithsesi familjen e saj, dhe bindjeve fetare që mund të kenë njerëzit në atë vend. Në Kosovë aborti lejohet me ligjin për ndërprerjen e shtatzanisë. Ligji precizon që ndërprerja elektive e shtatzanisë është e drejtë e secilës femre, që kjo e drejtë lejohet të kryhet deri në javën e 10 të shtatzanisë, që femra mbi 18 vjeç mund ta kryej këtë për nevojitet pëlqimi i saj për intervenim. Sipas të dhënave botërore, afërsisht 50% e të gjitha shtatzanive janë të padëshiruara, ndërsa rreth 22% e të gjitha shtatzanive përfundojnë me abort. Kolegu Bahtir Sakolli në vazhdim sjell një reportazh nga fshati Tërne i Ferizajt, në cilin prezanton investimet familjare nga mjetet e vituara në diaspor. Pronari një ferme, Ahmed Gjema, tregon se aktualisht në fermën e tij ka 17 lopë qumshtore. Me modernizimin e fermës, ai ka arritur që të rrisë cilësinë e qumshtit. Prodhimtaria ditore e qumshtit tash arrin në 200 litra, kurse këtë sasi të qumshtit që e prodhojnë e marrin kompanitë e qumshtit në këtë komunë. Lopin 16 krer, 2 mështjera, 2 vjeta, me 12 krer lop tasht në dit, 28 litra, dhe më thonë, leverdia është, lëgaria është, kushtët nuk kërën basleta me i majt, po do të me punë e rinjës dhe sanë. Investimet janë prej djemve, të po parasysh që investim që bëhet, është një bon vend tanë, se për ndryshe nëse punon jashtë edhe porën e len jashtë, s'ka efekt. Ma mirë është me punu jashtë e me nësu në vend tanë. Krahas blektorisa e kultivon shumë kultura tjera bujqësore të cilat janë të domosdoshme për ushqimin e lopëve. Sipas tij, kultivimi i këtyre kulturave mund të thonë që sektori i blektorisë jetë edhe më i lëvërdishëm. Mbështetje ky fermer ka edhe nga komuna dhe Ministria e Bujqësisë. Ndihmat që i hipen prej komunës, kryesisht prej drejtorisë bujqësisë dhe këmbëtarisë, jo vetëm për këtë fermer, po për gjithë fermerët që janë fermer me emër, jemi të mundu me ju dhonë përkroje maksimale. Të pazu në gjitha prej subvencionë për krejt lupës që jave ministria, pas taj kemi vizitat e shpeshta, pashkëpunimin e kemi me fermerë si drejtori e bujqësisë dhe komplet stofi junë, nuk në mungojnë vizitat. Komune e Ferizajt po vëzhgon nga afër funksionimin e fermave që të mbështesë ato në reformat ndryshme. Si pas zyrtarve komunal, procesi modernizimit të fermave është relativisht i mirë, ku fermeret janë ndihmuar në përmirësimin e gjendjes së infrastrukturës në ferma. Kohën e fundit, drejtoria e bujqësisë ka hartu një plan strategjik, edhe plani strategjik është hartu në bazë të identifikimit të fermerve, ku i ka taku fermerë dhe ata kanë dhonë prioritetet e tyne, kanë dhënë sugjerime, kanë dhënë lokacione ku mund të zhvillohet më shumë bujqësia. Përgjithsi, kohën e fundit ka ndodhur një fond ku është aprovuar në kuvendin e komunës nga asambleistët, është aprovuar që të jetë një fond më konkret për gjithë bujqit në komunën e Ferizajt dhe tani kohën e fundit veç kanë filluar të shpallin njoftimet, shpalljet të cilat janë të identifikuar për fermerët ato fondet. Fermeret janë përkrahur edhe në pajisje si ndërtimi fermave dhe përmes këshillave praktike dhe teorike me ekspert vendor dhe ndërkombëtar. Fermat në Kosovë duhet të plotësojnë kriteret sipas standardeve evropiane dhe kështu pritet të ketë një rritje të shkallës së modernizimit të fermave në Kosovë dhe përmirësimin e cilësisë dhe ngritjen e sasisë së produkteve të qumshtit dhe mishit. Lajmet i gjeni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Të ndruar shkuqë, ju faleminderit për vëmendje, mirëmbeçje në vazhdim të programeve tona.